Gjoni, kapitulli 4. Pra, kur Zoti mori vesh se farisen kishin dëgjuar se Jezusi po bën të më shumë dishepuj dhe po pakzon të më shumë se Gjoni, ndonë se nuk pakzon të Jezusi vetë, por dishepuj të ti, e la Juden dhe shkoj përsëri në Galile, por duhet të kalon të në për Samari. Arriti pra në një qytet të Samaris që quaj Sihar, afër tokës që Jakobi kishte dhënë Jozefit, birit të vetë. Por aty ishte pusi Jakobit, dhe Jezusi, duke qeni lodhur nga udhëtimi, ul pran pusit. Ishte rreth orës së 6. Një grua nga Samaria erdhi të nxjerrujë. Jezusi i tha, më jep të pi, sepse dishepujt e vet kishin shkuar në qytet për të bler ushqime. Atëherë gruaja samaritane i tha, po qysh, ti që je jude, kërkon të pish prej meje që jam një grua samaritane? Sepse judejt nuk shoqërohen me samaritanët. Jezusi u përgjigj dhe i tha, po tani je ti dhuratën e Perëndis, dhe kush është ai që të thot, më jep të pi, ti vetë do të kërkoje nga ai, dhe ai do të të jepte ujë të gjallë. Gruaja i tha, Zot, ti as kovë nuk e dhe pusi është i thellë, prej nga e ke pra atë ujë të gjallë? Valli jemi i madh si Jakobi, aty ynë që na dha këtë pusë dhe piu prej atij ai vetë, bitë e tij dhe bagëtia e tij? Jezusi u përgjigj dhe i tha, kushdo që pi nga ky ujë, do të ketë përsëri jetje, por kush pi nga uji që do t'i jap unë, nuk do të ketë më jetje për jetë. Por uji që unë do t'i jap, do të bëjë në të një burim uji që buron në jetë të përjetshme. I thotë gruaja, Zot, më jep këtë ujë që unë të mos kem jetje dhe të mos vi këtu të nxjerr ujë. I thotë Jezusi, shko, thirre burrin tënd dhe eja këtu. Ju përgjigj gruaja dhe tha, unë nuk kam burrë. Jezusi tha, mirë the, nuk kam burrë, sepse patë 5 burra dhe ai që ke tani nuk është burri yt. Në këtë ke thënë të vërtetën. Gruaja i tha, Zot, po shoh se ti je profet. Etri tanë adhuroni në këtë mal dhe ju thoni se në Jeruzalem është vendi ku duhet adhurohet. Jezusi i tha, o grua, më beso. Vjen ora që as në këtë mal, as në Jeruzalem, nuk do të adhuroni Atin. Ju adhuroni atë që se njihni, ne adhurojmë atë që njohim, sepse shpëtimi vjen nga judejt. Por vjen ora, madje ajo ka ardhur, që adhuruesit e vërtet do të adhurojnë Atin në frymë dhe në të vërtetën, sepse Ati kërkon të tillë si adhurues të Tij. Perëndia është frymë, dhe ata që adhurojnë, do të adhurojnë në frymë dhe në të vërtetën. Gruaja i tha, unë e di se vjen Mesia, i quajtur Krisht. Kur të vi ai, do të na i kumtoj të gjitha. Jezusi i tha, unë jam, ai që po të flet. Në këtë qast, erdhën dishepujt e ti dhe o mrekulluan që po fliste me një grua, por asnjë nuk i tha, çfarë kërkon, ose pse flet me të? Atë gruaja e la shtambën e saj dhe shkoj në qytet dhe u tha njerëzve, ejani, shikoni një njeri që më ka thënë gjithë sa kam bërë, mos vallë ky është Krishti? Atëherë ata dolën nga qyteti dhe erdhën tek ai. Ndërkaq dishepujt e vet po i luten duke thënë, mësues, ha. Por ai u tha atyre, unë nuk kam një ushqim për të ngrënë të cilin ju se njihni. Për këtë dishepujt i thoni njëri tjetrit, mos i solli vallë dikush për të ngrënë. Jezusi u tha atyre, ushqimi im është të bëj vullnetin e atij që më dërgoi dhe të përmbush veprën e tij. A nuk thonë ju se ka dhe 4 muaj dhe vjen korja? Ja, unë ju them, ngrini sytë tuaj dhe shikoni fushat, sepse ato janë tashmë të bardha për korjen. Edhe ai që korë e merë shpërblimin dhe mbledh frytin për jetën e përjetshme, që të gëzohen së bashku, ai që mbjell dhe ai që korë, sepse në këtë vërtetohet e thëna, një mbjell e tjetri korë. Unë ju dërgova të korëni atë për të cilën ju nuk munduat, të tjerët u munduan dhe ju hytë në mundimin e tyre. Dhe shumë samaritan nga i qytet besuan në të, për shkak të fjalës e gruas që dëshmoj. A i më tregoj gjithë sa kam bërë. Dhe kur samaritanët erdhen tek ai, e lutën të qëndroj me ta, dhe i ndenjë aty 2 ditë. Dhe shumë më tepër besuan për shkak të fjalës e ti. Dhe ata i than gruas, së është më vetëm për shkak të fjalëve të tua që besojnë,
sepse vetë kemi dëgjuar dhe e dim se ai është me të vërtet Krishti, shpëtimtari i botës. Edhe pas këtyre dy ditëve, ai u nis prej ande dhe shkoi në Galile, sepse vetë Jezusi dëshmoi se një profet nuk nderohet në vendin e vet. Pra, kur erdhi në Galile, Galileasit e pritën sepse kishin parë të gjitha ato që kishte bërë në Jeruzalem gjatë festës, sepse edhe ata kishin shkuar për festë. Kështu Jezusi erdhi përsëri në Kana të Galilesë, ku e kishte bërë ujin verë. Dhe aty ishte një nëpunës mbretëror, djali të cilit ishte sëmur në Kapernaum. Ky, kur dëgjoi se Jezusi kishte ardhur nga Judea në Galile, shkoi tek ai dhe i lut që të zbriste e ta shëronte birin e tij, se ishte gati për vdekje. Atëherë Jezusi tha, po të mos shikoni shenja dhe mrekulli, ju nuk do të besoni. Në punë si mbretërori tha, Zot, zbrit para se të vdes djali. Jezusi i tha, shko, yt biri e ton. Dhe njeriu i besoi fjales që i tha Jezusi dhe shkoj. Ndërsa i po zbriste, i dolën për para shëbëtorët e vetë dhe i kumtuan duke thënë, djali yt jeton. Dhe ai pyeti ata, në cilën orë u bë më mirë, dhe ata i thanë, dje, në orën e 7 e langethet. Atëherë ata e kuptoi se ishte në atë orë në të cilën Jezusi kishte thënë, biri yt jeton, dhe besoi ai vetë dhe gjithë shtëpia e tij. Jezusi bëri edhe këtë shenjë të dytë, kur erdhi nga Judea në Galilea.